Meridiani flet për konfliktin me Romeo, kërkon të fitoren me fushata politike. Meridiani është një nga banorët të më të komentuar të Big Brother VIP Albania, ku së fundmi ka qenë pjesë e një konflikti me vëllain e Donald Veshaj, Romeon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ky diskutim nisi me deklaratat e Meridianit pas eliminimit nga gara, ku sqaroi sepse i kishte thënë aktorit të humorit që e njihnin si Donaldi i Borës. Ndërkohë i ftuar në një emision, Meridiani ka folur gjëre gjatë mbi konfliktin me Romeon, duke thënë se e kishin lëmë për t'u takuar, por sipas tij ky i fundit u tregua i pabesë. Adoleshentët janë ndoshta pak më të lidhur me Donaldin, por ajo që më ka pëlqyer tek Iliri është që ai donte të ngjiste gjërat me shkallë dhe jo me ascensor. Nga të tjerë u bë një fushat shumë e fortë që dukej si politik. Kërkonin ta merrnin atë gjë me zor. Isha në shtëpinë time për çef dhe më bëja një status për të sqaruar një shprehje që kisha thënë unë. Ne duam të jemi open mind, por nuk jemi. Unë besoj që për këdo këtu, krenaria një mashkulli është femra që ka në krah. Këtë po e sqaroja në Instagram kur më vjen një telefonat me një trashje zëri. Në Shqipëri nuk shkon kjo, sepse je artist ose je i fortë. Më vjen një telefonat për t'u takuar dhe unë e prita me shumë qytetari, e lam për t'u takuar. Pastaj këtu më është bërë një padrejtësi, sepse pas telefonatës më është bërë një status denigrues ndaj meje, që i bëj thirrje publikut për të nisur një hashtag për mua, ka zbuluar ai.